Fundi I muajit maj do të shënoj përfundimin e punimeve të rrugës Gjomarkaj në njësinë administrative Bërdic. Investimi I parë në infrastrukturë I Bashkisë Shkodër për këtë zonë u inspektua nga vetë kryetaria Voltana Ademi, e cila e quajti sukses këtë realizim, pasi atë që ish komunat në të shkuar nuk kanë mundur ta bëjnë, bashkia sot po ja del të asfaltoj me fondet e saj këto rrugë. Bëhet fjalë për një ndër rrugët kryesore që ka një komunitet të rëndësishëm, të qëndësishëm, që përfiton nga investimi. Investimi realizohet me fondet e Bashkisë Shkodër, që do të thotë me fondet e të gjithë komunitetit që jeton këtu dhe përtej, me parat në taksat që ne derdhim në shërbim të komunitetit. Ky është një shembull I mirë se si ne mund të menaxhojmë parat tona për me investuar në infrastrukturë. Kjo do të vazhdojë deri në fund, por duke përfshirë edhe një segment tjetër në vazhdimsi të kësaj rruge, pra në një segment që ka një pjesë tjetër të komunitetit që është pjesë e kësaj lagje. Është shumë e rëndësishme me thënë që më në fund bashkitë, edhe në këtë rast Bashkia Shkodër me fondet e veta, arrin të realizoj investime në infrastrukturën rrugore, pasi më përpara mjafton të shihni të gjitha buxhetet dhe ato çfarë kanë realizuar ish komunat apo njësitë vendore e kanë pasur të pamundur që të mund të realizojnë investime në infrastrukturë rrugore me fondet e veta. Vlera investimit ka kapur shifrën e 5.7 milion lekëve të reja dhe përmbyll ndërhyrjen e nisur afro një vit më parë, fillimisht me vendosjen e ndriçimit, e sot me sistemin e rrjetit kullues dhe veshjen me asfalt. Pritet që ndërhyrje të shtrihen edhe në lagjet e tjera të kësaj njësie, por edhe fshatrat të tjera nën administrimin e bashkisë.